vazhdojmë tutje dhe sigurisht jemi me tërtuarin e parë për ditën e sotme, për shpalosur diçka interesante. Me ne në studio është një nxënës, Adem Jashari. Shëndetje, mirë mëngjes. Shëndetje, mirë mëngjes. Është vërtet e kam një emër karakteristik. Pas luftës, un kam lindur në vitin 2000, pas luftës në Kosovë, pasi që kemi pasur mbi emrin Jashari, babi ka vendosur që na vëdoi emrin Adem. Dhe falemderoj juve për ftesën, mirë mëngjesit të gjithë shikuesve të televizionit Shenja. Unë në fillim para se të fillojmë kam dëshirë që të bëj dy përshëndetje. Në fillim dua të përshëndes atë njeriu i cili më ka dhënë iniciativën që unë të marr pjesë në shoqatën kulturore Vizioni Ma. Ai është hoxha i nderuar i cili është imam në fshatin Çollopek në xhamin e mesme. Ai është hoxha Gafur Selmani. E falemderoj shumë për zemërsisht dhe uroj të ketë një jetë të gjatë. Kurse një përshëndetje tjetër, një urim, është pak e veçantë se është hera e parë që vëllau im feston ditëlindjen jashtë vendit, do të thonë në Gjermani, ai ndodhet atje që një vit dhe sot ai mbush 22 vite. Ja uroj ditëlindjen dhe gjithë të mirat në emrin tim, babaj dhe mami dhe të gjithë familjes Jashari, ja urojmë ditëlindjen dhe një jetë të gjatë dhe të lumtë. Sigurisht që edhe ne i dëshirojmë jetë të lumtur mbi të gjitha edhe suksese. Sidoqoftë shikuesit tan, ndoshta po të njohin, por ndoshta edhe jo. Pavarësisht asaj, unë do du që të shkojmë dhe të ndjekim dhe të videon që bëhet fjallë dhe për cilën të kemi ftuar këtu në studio dhe më pas rikthehemi sërish. Ndjekim regjia, besoj që jeni të vetëdijshëm rreth asaj se për çka bëhet fjallë kryesisht. Adem, prej ka ideja ardhë për të realizuar? Duhet thënë, ne jemi duke parë si situata në Republikën e Maqedonisë, kriza e thellë ekonomike, kemi qeveri teknike, të gjithë nxënësit mbarojnë shkollën e mesme, por jo të motivuar për të vazhduar fakultetin, sepse nuk ka vende të punës, dhe ne si shoqate kemi pasur një ide që t'i motivojmë nxënësit nëpërmjet të kësaj video, sepse ne jemi ajo ardhmëria e cila mund të ndryshojmë këtë shtet, dhe siç thot në video Koni, edhe po të duam nuk mund ta ndalim, prandaj ne duhet të veprojmë në të tashmen, po të pasur një të ardhmë së më të mirë, sepse ne nuk duhet të na humbet koha. A mendon se seriozisht do të thotë përkeqësimi i situatës po i brengos të rinjt? Sigurisht që situata po i brengos të rinjt, sepse ata e dinë se pas mbarimit të shkollës së mesme ndoshta do vazhdojnë fakulteti, por ato nuk e dinë të sigurt sepse a do të hyjnë në punë, prandaj rruga zgjidhja vetme e tyre ndoshta është braktisja e vendinjes dhe migrimi për në gurbet për të pasur një jetë sa më të mirë. Prandaj kjo i brengos të rinjt shumë. Kjo a ka të bëjë me politizimin e shkollave, universiteteve, arsimit kryesisht, a mendon që duhet do të thotë politika të ketë gjesht dorë në arsim? Po sigurisht që politika ka dorë në arsim, sepse ne jemi duke e parë se të gjithë drejtorët e shkollave janë të zgjedhur nga kryetari i komunës. Ne e dim se kryetari i komunës është i zgjedhur nga një parti, cila do qofta jo, prandaj politizimi në shkolla ekziston. Kemi shumë profesor të cilët hyjnë në punë sepse kanë ndonjë të familjes në post të lartë në qeveri. Dhe kjo të me thonë politizimi, jo politika duhet të qëndroj jashtë oborit të shkollës, sepse shkolla është institucion i dijes dhe arsimit, dhe nuk është institucion i interesave të politikës. Po, a mendon që ka të rinjt të cilët janë të vendosur do të thotë se duhet të nxehin karrikën për të arritur diçka në jetë? Jo, mos t'jen ato partit politikë ose ai krahu i djatë të tyre që i motivon ose i nxit për diçka tjetër dhe jo për arsim? Po shiko, të rritë dhe vendisuar ka pasur çdo herë. Dhe besoj që do të ketë, ato janë të vendisuar se duhet të ulen, të nxehin karriket për të mësuar, por ka disa gjëra që ato i motivon, i demotivon. Për shembull, ato i demotivon se ato e kryen fakultet, e kryen shkollën e mesme, e kryen fakultetin dhe në fund punojnë si shërbyes. Sepse dhe në anën tjetër ka shumë nxënës të cilat gjatë tërë vitit nuk mësojnë as pak, por kanë dika të familjes dhe ata mund të kalojnë me nota shumë më të mira. Po brengosë se kjo apo jo? Po është shumë brengosë se sepse ti të demotivosh një të ri sepse e ardhmja e këtij vendi jemi ne. Në qoftë se ne nuk arrim diçka në jetë në profesionet tona, atëherë ky shtet vetë se ka filluar që të përkeqësohet. Vërtet një reklam mjaft i mirë ishte atë që ndoqëm pak më herët, do të thotë për t'ju treguar, për t'ju motivuar, për t'ju nxitur të rinjt që të marrin një iniciativë të mirë. Por nga ku financua, sepse shumë e rëndësishme do të financimin këtë aspekt. Po, për t'i motivuar të rinë, ne kemi bërë këtë video, sepse ne e tashmë janë ndoshta shumë e keqe, por ne jemi ato të cilët në të ardhmen mund të sjellim një të mirë të këtij vendi. Ky projekt është financuar nga shoqata kulturore Vizioni M. Kjo shoqatë ekziston në katër qytete, është prezente në katër qytete të Republikës së Maqedonisë, si në Shkup, Tetov, Kumanov dhe Gosivar.
Kjo shoqat merret me aktivitete të ndryshme, si për shembull ligjërata me student, ligjërata me student me nxënës së shkollave të mesme, kurse të ndryshme të gjuhëve dhe aktivitete të ndryshme. Sa jeni ju aktiv në për këto aktivitete të cilat i përmendë sepse pas kam mjaft aktivitete? Do vetë, jo se un dua të lavdëroj veten, por në çdo aktivitet që merr pjesë, bile vjet ishte një projekt Books and Films, do të thonë libra dhe filma. Unë isha viti i parë në shkollë të mesme, kurse projekti ishte për vitet e treta dhe të katërta, kurse unë ke shoqata Visioni më kam filluar të marr pjesë për klasën e 9, do të thonë një vit para, dhe vjet nuk dëshironi që të më merrin në këtë projekt, por duke unë insistoja aq shumë, saqë ata e panë se kam shumë dëshirë që të marr pjesë në këtë aktivitet dhe unë marr në çdo aktivitet që bëhet fjalë në këtë shoqatë, unë marr në çdo marr pjesë në çdo aktivitet. Po. Do shta e kanë po ose nuk kanë dorë shumë më të merën me ty nëse ke insistu katë shumë edhe më të kanë thjetë? Po, më thjetën edhe thanë, eja, nuk është problem se je viti i pare, e shojmë që ke dëshirë që të marrë shpjesht në aktivitet. Po, në video shihet shumë mirë, do të të e shef ty kusherinin tonë, do të të punue si kamarier, ndërko që ai ka diplomuar për një fush tjetër. Ka raste të tila shumë, du të këni, bast, qka i të vjen kjo? Po shiko, tani të rinjt e kryen shkollën e mesme, kryen e fakulteti dhe në fund gjelin si shërbjet. Kjo vjen në bast të asaj se, në qofë se kemi të njohur ndë një në post të lartë, ne mund të punsojmë i shumë shpekt. Dhe në anën kundër, në anën tjetër, në qofë se ne nuk kemi dikë, atër ne gjelim shdoher në ngelim duke punuar si shërbies, kjo në Republikën e Maqedonisë është shumë e dalluar, sepse a i punon si shërbies, ose zgjidhja tjetër ati është që të shkoj dikën të lutë dhe një politikan, t'i bjerë në gjundi dhe të lutë e më fut në punë, dhe i thotë në qofë se ti më jep votën, kjo gjë dhe tjetë e sigur, dhe të punësojt vetëm me interesa politike. Përveç kësaj, qka po i dëshpron diçka tjetër të rinjt në Maqedoni, sepse kemi shumë pika ku mund të kapëm edhe dëshpërohemi sigurisht. Pika kryesore ku të rinjt dëshpërohen më shumë është papunësia në vend, nuk kemi vende të reja të punës. Duke thonë, një i ri kryen fakultetin dhe nuk ka ku të punësohet. Kemi, rast tjetër kemi në arsimi, shkollat janë shumë të politizuara, nuk kemi mjaftueshëm libra, biblioteka nuk kemi në përqytete, nuk kemi leximore. Kjo të rinjt i dëshpëron shumë, sidomos edhe kriza e thellë ekonomike. Po, në video thuhet një fjali dhe të ndryqoje atë që mos të ngjaj me të tashmen. Qysh me bo këtë? A keni me ndu ndo një ide? Unë me ndoj këshu. Duhet të ndryqojmë që të mos ngjaj me të tashmen. Për shembull, ne duhet të jemi ata e cilët do të ngrohim karrikën dhe do të jemi ata e cilët do të kryen fakultetin, do të aftësojmë në drejtime të ndryshme, në profesionit të ndryshme, që në të ardhme ne të jemi një shembul i mirë dhe duke e ndryshuar këtë shtetë. Mos të bëjmë si të tashme, deputet me diplom të blerë. Duke thënë kjo është një gjë shumë e keqe për Republikën tonë. Si do qoftë ishte një bisedë mjaftë e mirë, mjaftë e këndshme, dhe besoj që edhe videot ju kishë pëlqyer gjithë shikuesve tanë, sepse me të vërtet është një motivim për gjithë ata të cilët do e mos do të kanë kryu shkollën e mesme tash edhe mendojnë se ku duhet t'inkuadrohen ose qka duhet të bëjnë kryesisht. Unë besoj që do të takohemi sërish, faleminderit që ishe pjesë e emisionit tonë. Faleminderit edhe për juve, shpresoj që kjo video t'i kishë demotivuar të rinjtë. Sigurisht që po. Në të momente shkojmë dhe ndjekim fleshin informativ dhe më pas rikthehemi sërish në studio për të vjuar dhe më tej rrjedhën e emisionit tonë, ndërkohë mos u largoni nga ekranet televizive.